Oke, okay. uh, por uh, Zushirida, duke ndalur të kurikulat, uh, nga shumë uh, ka pasu gjithmonë probleme për librat, uh, një uh, libra alternative, ka që një sori e gjatë me, me librat, por a janë kurikulat uh, shkollore ato që duen? Gjithmonë ka vende për përmirësim, duke marrë parasysh që pjesa më e madhe e politikave të arsimit vijnë nga vende të tjera, pra ne i huazojmë këto kurrikula më pas për i përkthejmë dhe mundohemi ti përshtasim, ko pas kohë është vënë re që um, nuk janë vëzhguar mirë kushtet e sistemit të arsimor shqiptar dhe nëse këto uh, praktika arsimore janë të realizueshme në Shqipëri edhe janë për shtat të zhvillimit ekonomik, politik, social të të gjithë shqiptarve si rrjedhoi një pjesë e madhe e politikave ashtu siç janë aplikuar ashtu edhe janë parësi të pa frytshme dhe më pas janë tërhiqur. Por mendoj që nuk është pozitive fakti që her pas herë ne kemi aplikimin e disa strategjive pilot në mësimdhënie. Kjo sjell si një shqetësim për nxënësit, po ashtu dhe për mësuesit, njëkohësisht nuk garanton zhvillimin cilësor të mësim dhënje. Sa her që aplikohet një e re, mësuesit duhet jenë të parët që trajnohen për ti aplikuar për nëzënsit ata dhe duhet siguruar infrastruktura. Sa her flitet për teknologjin duket se vështrimi është vetëm të këtë qëndra e Shqipëris, të qytetet kryesore, po harojmë që shumë zona rurale ende nuk e kanë të zhvilluar teknologjin, si rjedoj e kanë pa mundur që ti aplikojnë gjitha ato strategi që përmendesh pesherë nërës.